pa i s'ka ble vota, është e dyta, është dhe faqe më zeza koma. A i nuk ka ble vota. A i mbahet në burg, mbi bazën një montimi të Ardiveliu të tipit të sigurimit shtetit, të tipit të sigurimit shtetit, dhe ju e pat vetë si një gazetar. A i pohante një pjatë pilaf në 12 natë, se thanë po shpërndante euro. Ja flagranca. Dhe ajo që me ka bërë për shtypjen mua, një nën me 3 fëmijë, nëzirët në 2 natë nga shtrati fëmijëve të vetë, edhe qohët në Vlorë, se ke marrë para, s'kish marrë asnjë lekë ajo. Pra Edi Rama e bën këte, se Edi Rama e ka dosjen bosh, e unë me dosje falso.